kruan ylli pata. Besoj kush i ndjek apo i kanë ndjekur zhvillimet politike në Shqipëri, mban mend që në vitin 2017 në mediat shqiptare u përhap me zhurmë një lukuni lajmesh dhe analizash për një ngarkesë me 1400 ton mbetje toksike që ishin nisur nga Italia drejt Shqipërisë. Një lajm që natyrisht nuk rezultoi vërtet, por për cilin ka një hetim nga organet ligjzbatuese italiane, që zbuluan se ishte një lajm i rremi sajuar për arsye politike. Madje u përmendën edhe emra njerëzish që lobuan e për interes të kujt lobuan. Tani të vim tek viti 2019 dhe zhurma mbi publikimin nga gazeta gjermane Bild të disa audio përgjimeve që ishin kryer me urdhër të disa prokurorëve të krimeve të rënda para arsjes Pakut. Përgjime telefonike të kryera gjatë periudhës së zgjedhjeve të pjesëshme vendore të vitit 2016 në Dibër. Prokurorët nuk hetuan mbi çështjen për ta çuar në gjykat, por si din me përgjime e dorëzuar në selin e Partisë Demokratike, e cila i montoi, përktheu në gjuhën angleze, mbi vendosi titrat dhe i dërgoi për botim në gazetën më popullore gjermane, e cila duhet thënë se është tabloid. Botimi i tyre nuk është se ishte i panjohur për publikun shqiptar, pasi kishte pasur disa artikuj investigativ, madje Unioni i Gazetarëve kishte dhënë çmimin e reporterit të vitit për gazetarin që i nxori në shtyp pjesë të këtyre përgjimeve për cilat nuk u bë hetim. E megjithse pjesë nga ato përgjime njiheshin në panelet e Darkës, u fol shumë mbi përgjimet e Bild, u ripublikuan, u diskutuan, u debatuan e natyrisht u komentuan publikisht edhe nga partitë politike, në radhë të parë nga opozita. Dje gazeta më e madhe e Austrisë, natyrisht përveç se shumë popullore, edhe serioze dhe me influencë, publikoi një shkrim ku fliste për një skandal të nivelit të lartë. Kronen Zeitung theksonte se Ilir Meta, presidenti aktual i Shqipërisë, ka lobuar për të marrë pjesë në inaugurimin e presidentit Trump, duke paguar një shumë prej 700.000 eurosh, shumë që gazeta theksonte se vinte nga një kompani çipriote, Dorelita Limited, e që janë paguar nga një avokat afër Metës. Shkrimi në vetvete nuk është shterues, por flet për disa pika të errta që natyrisht duhen dhe mund të diskutohet më hollësisht për t'i sqaruar. I përmenduri në çështje, pra Ilir Meta, e ka kundërshtuar si nëpërmjet zëdhënësit si në vetë të parë në konferencën e djeshme për shtyp në presidencë, e çfarë është e njohur në raste të tilla kaloi nga mbrojtja në sulm. Siç thot Ilir Meta, çështja nuk është e re, pasi në vitin 2018 u shkrua nga revista amerikane Mother Jones, e njëjta që shkroi edhe për lobimin e PD-s. Shkrimi i cili ishte më i detajuar mbi pagesat e parave prej një kompanie që kishte pronar rus. Kurse kompania që flet gazeta më e madhe austriake është çipriote dhe thekson se parat janë paguar nga një avokat pranë LSI-s. Ndryshimi i Mother Jones me Kronën është tek shuma e parave. Revista amerikane fliste për një kontratë prej 15.000 eurosh në muaj, por që kontrata u prish muajin e dytë. E gazeta austriake flet për 700.000 euro duke shtuar edhe faturat e operacioneve plastike. Këto janë teza që hidhen nga një shkrimi një gazete të rëndësishme austriake, që së paku duhen diskutuar dhe dëgjuar palët, si në rastin e Bild, kur në panelet e Darkës u thirrën edhe përfaqësues të atyre që ishin në përgjime, por edhe gazetari gjerman. Ndërkohë në këto momente jemi në rastin kur flet vetëm pala e akuzuar, që është normale, por jo media që ka bërë shkrimin. I mbani mend raportimet 24 orë në 7 ditë reporterëve special në televizionet kryesore kur dolën përgjimet e Bild. Po pse heshtet sot? Kjo omerta është e kuptueshme për publikun shqiptar, pasi ka arsye, ka lidhje, ka interesa e natyrisht ka edhe frikë ndroje. Por të presësh moral më pas nga njerëzit e heshtur sot është si puna e Totorinas kur thoshte se ishte burri ndershëm me shante Tomaso Busquetan se tradhton gruan, ndërkohë Rina i kishte vrarë rresht gjithë njerëzit e familjes. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.